Nukos te čuo. Aš ten dėžu už sieną. Tataras, o pite dar. Tie tada iš samo pak. Frimoje, ir brandelore, vena silgi zime, reze demokracije, pošpečeime štiprintime, drite jėtus, eliris, esse mortetas. Atëre të jemi sinqertë, spunto ne kam 26 vjetë më përparën, në janar shkurt të vitit 1991, kur patëm dhënë koncertin e parë recital poetik, sigurisht bashkë me disa nga artistët të njohitur si Qeshaj Gzariani, Mario Ashiku, Gjergj Peripasi, apo Kastriota Meti, ishtë një djallë që ka... Dhe i kur ne bëm koncertin e parë recital, pra si qërtash me titullin për demokracin, ideja për dhënë edhe ne si artist me fjallën poetike, një dorë për rëzimin e diktaturës dhe për ardhen e demokracisë. Pa tash, mas 25 vjetësh, me këto shqetësime, me këto dyshimi që ka kryuar nëse demokracia, vërtet ka ndryshimi e zakonisht pozitive në pikpamin themi fizike, po në pikpamin e mentalitetit edhe këto ndryshimi janë bërë me shumë kompromise në drejtim të ligjit edhe të moralit. Ka një loj pesimizmi, ka një loj mosbesimi, dhe gjithë riciklimet, politizimi, të gjitha këto më kanë shtyu që tashmë të bëj një koncert të dytë, por me një titull, jo pak signifikativ, ah, moj, demokraci, duke u pazuar edhe në poezitë e autorëve shqiptarë, po edhe të huaj, që paraqesim problematikat që ka shoqëria shqiptarë. A jemi në rrugën e demokracisë? Apo po e me abuzimet që po bëhen, me shpërdorimet që po bëhen, noshta po e devijojmë dhe po e denigrojmë dhe po bëjmë sisteme hibritet, si që që sistemi komunistike, në asë një nga vëndet e lindjes nuk ishe ka që jashtë për ka që bëjegër dhe ka që pamëshirësim sa që në të në Shqipëri. Mos valë noshta dhe me këto tolerime që po bëhen, me këto abuzime, mos noshta po e denigrojmë dhe demokracin. Dhe më dhe e parë, demokracia nga shëqëria civile, nga pjesa më shëndoshe e shëqëri civile, dhe jo e injektuar nga demagogjit, nga fasadat që përpiqet politika, që të gënjej, të mashtroj, vetëm për hirë të përfitimeve personali që kanë. Shpresa të ki bërë abort, e lartë më lartë më rrëpatin, me rrasën e ki bërë kjevër në shpinë, një pjesë e trudit. Pesa tjetër të mbeti, bëmë gjumin litardik, kofin pas të vjetin. O përëndaj për mund këti, nëse kam pritur, apo më ke pritur, moj demokraci. E në deo shëshur ki, ku shi ka të pritur i pare nga një të ty. Po më duke se si unë edhe si ti, jemi pa përkatitur që të pojmë dëshurit.